Të dashur vlazën dhe motra dhe bashkëtetar ku të që ndodheni mirë mrama zgjellë. Urojnë nga zemra që t'jeni me shëndet mirë ju dhe familje tuja dhe fmi tuj ku të që ndodhen. Në këtë ditë vështira trishtushme që pakalojnë, i shoha dhe në zoti menimin e ti që t'kaloj kjo gjanë sa më parë. Ju përshëndes të gjellëve me një kangë që unë e kam kushtuar sotë. Sat kur jam qu, mirë me shnet për pak trishtu, loj me të kësia të i një gju, edhe fmija janë frigu. Tu një gju televizorin, me përgjorje to që pëndollin, para zotit lutën të ton. Të në largojnë mor pak trishtimin, nga kjo frigi që kam poshtë njerëzimin. Nuk ashtë koha mo me prit, shpet dërmonin duhet me qit. Ta ndalojmë një herë mirë, jo këtë armik që s'po ka me shirë. Nën onë këtë pranë dhejrë, i hidhiru më thot për e trishtimit, e kanë nga në vojë mu, mu ka thjellë. Si kur zonin ta këthejnë forcë, këtë armik do ta pushtoj. Zemra tu jetë ju sjellë busjeshje, unë për jetë, o për ju da të knojë. Si një të kese vjen një emir, e tonë e presimo me dëshir, e një një tjetëri të forcë me i lom. I om dorë të zotit ton, o kjo shimote ton, o në he. Nga zemra të zilve, dëshiroj që t'jeni mirë, kudo që t'ndodheni.